Partia Demokratike Dega Lushnjë të dielën më 31 mars zgjedh kryetarin e Partisë Demokratike. Zgjedhjet po zhvillohen në 19 degë në gjithë Shqipërinë, pasi sipas statutit të PD-s, kryetaret e komanduar, të cilët zëvendësuan kryetaret e zgjedhur të PD që dhanë dorë heqjen, se kandiduan për kryetar bashkie në zgjedhjet e 2023, u mbaroi mandati pas 6 muajsh. Zoti Eduard Sharka ishte njëri nga kryetarët që dha dorë heqjen, se kandidoi për kryetar të bashkisë Lushnjës. Në këto zgjedhje, ai ka vendosur të rikandidoi përsëri për kryetar të kësaj dege, pasi beson në aftësitë e tij për të drejtuar partinë edhe në situatat më të vështira, siç ishte periudha kur Partia Demokratike ishte e ndarë dhe zoti Sharka ishte kryetari i PD-s Dega Lushnjë. Janë 4 kandidatë që garojnë për krerin e Partisë Demokratike të Degës Lushnjë. Ditën e diel, ndatë 31 mars, Dega e Partisë Demokratike Lushnjë ka zgjedhjet për kryetar të degës. Zgjedhjet vijnë në kuadrin e 19 degëve të cilët kryetarët e degëve kandiduan për kryetar bashkie dhe mbas 6 muajsh komandim, natyrisht mbas statutit, duhet kishte kryetar zgjedhur. Edhe në degën tonë janë 4 alternativa, unë jam një ndër to. Alternativat kanë dalë nga propozimet e strukturës dhe me vetë deklarim në bazë statutit. Unë falenderoj ata që propozuan, që kërkuan që unë të vazhdoj mandatin deri në fund. Është një vit para fushatës elektorale dhe do jetë një vit pune i rëndësishëm për të organizuar Partinë Demokratike për të bërë gati për zgjedhje dhe për të fituar zgjedhjet e vitit 2025. Ky është objektivi im, u takon demokratëve të vendosin zgjedhjen alternativën më të mirë. Këto janë zgjedhje brenda llojit, janë zgjedhje ku demokratët do të vlerësojnë alternativat dhe do të votojnë atë që u duket më mirë për organizimin e punës dhe për përfaqësimin e demokratëve. Si herë tjetër, besoj që janë zgjedhje të qeta. Mas të dielës jemi prapë në punë gjithë bashkë, por unë kështu e kam thënë në rande parë, nuk janë zgjedhje, po janë përcaktim përgjithsisht për gjithë secilin, përgjithsi që do ketë në organizimin e PD-s për fushatë elektorale. I bëj përfitoj nga rastit, i bëj thirrje demokratëve, të vinë sa më shumë votojnë, sepse sa më shumë demokratë votojnë, aq më i fortë është verdikti i tyre dhe më domethënës dhe më motivues për ato që do zgjidhet dhe do vazhdoj punën për organizimin e PD-s.